Do të flasim sërish sonte për protestën e Partisë Demokratike, ngërçin e krijuar krizën politike, le të themi, por gjithashtu edhe për reformën në drejtësi. Me mua në studio është deputeti i Partisë Demokratike Erit Bylykbashi. Mirëserdhë në studio. Mirësevgjë. Zoti Bylykbashi, është kjo protest një strategji për të bllokuar vettingun siç thotë majoranca? Protesta e ka të thjesht, po shumë shumë nobile. Kauzën është kauza e kësaj proteste janë zgjedhjet e lira të ndershme. Dhe të bësh një protest për këtë çështje janë dy gjëra. E para, mbi gjitha shumë e thjesht për gjithë qytetarët për ta kuptuar, tashmë nuk ka njerëj në Shqipëri që nuk e di, po dhe jashtë Shqipërisë që nuk e di që zgjedhjet në Shqipëri janë thellësisht rrezikuara. Pak ditë më parë dhe ambasadori i SBE-s tha që 2 miliard euro në duart e trafikantëve drogës sigurisht do të penetrojnë deri në blerjen e zgjedhjeve. Ka rëndësi fakti që këtë 2 miliard euro kështë e që në 2013? Është diçka, nëse dikush do fillojë të bëjë shumëzime, i del që mundali dhe 5 apo 6 miliard euro që ka pranuar BBC, që ka cituar BBC-a pak kohë më parë. Ajo që është thelbësore në këtë histori, është që zgjedhjet në Shqipëri janë të rrezikuara. Janë të rrezikuara nga blerja e votës. Janë të rrezikuara nga marrja e kartave identitetit që do të thotë anullimi i drejtës votës zgjedhësve. Janë të rrezikuara nga votimi shurfisht, nga mbushja e kutive, nga korruptimi i komisionerëve apo presioni mbi ta. Sigurisht në imas caktuar dhe nga numrimi problematik, por shumica e problemeve tashmë po transferohen në fazën e votimit, ku zgjedhësve u kondicionohet me represion apo në forma tjera korruptive e drejta votës. Ose bëhë Odiri e tha shumë qartë në raportin e vitit 2015, diçka që nuk ishte thënë ndoshta që nga zgjedhjet e vitit 2001, që zgjedhësit shqiptar nuk ishin mundur të votonin të lirë nga frika e reperkusionit, e ndëshkimit, sepse atyre, sidomos në administrat, si pas Odirit, u kërkohej që të jo vetëm merrin pjesë në mitingjet e qeverisë, por të votonin për kandidatët e saj, përndryshe do të humbisnin vendin e punës. Këto janë të thëna nga OSBE Odiri. Më rëndë se kaq, nuk mund thuhet, sepse ky është themeli i votës, e drejta për të votuar e lirë, e drejta për të votuar në fshehtësi e tjerë. Pra, kur arrin deri në një raport kaq të rëndësishëm, si të OSBE Odirit, që është autoriteti maksimal në lidhje me zgjedhjet në Evropë, besoj që është, jo besoj, po unë jam bindur që edhe ju edhe të tjerë dim që percepcioni i çdo qytetari është që zgjedhjet do të cënohen rënd nga shitblerja e votës. Tashmë nuk është sekret, gjithë e flasin. Pse keni komisionuar këtë kaos tuaj me vettingun? Nuk ka lidhje fare. Kjo është lidhja, është një përpjekje qesharake, sharlatane madje. Edi Ramës, e Velia, e të gjithë, sot është po kthehet në një lloj barsalete. Kjo që po bëjnë këta për të sfumuar një gjë që është në fakt problemi thelbësor. A nuk është artikuluar nga juve që na jepni qeveri teknike dhe ne ju japim vettingun? Sigurisht janë të lidhura në një farmacë se ka të bëjë me vullnetin politik, po të shpjegoj dy çështje, dy gjëra në lidhje me kauzën e protestës. Pra, nëse ke një qeveri si Edi Ramës, e cila premton 300.000 vende pune, po më pas e di që do të blej apo do të vijë zgjedhjet, nuk ka pikën e prekupimit që ta mbaj premtimin për 300.000 vende pune. Nëse ke një qeveri si Edi Ramës, e cila premton ulje taksash, po e di që nuk është çështje votash, marrja e pushtetit, po është ajo që bën me para apo me kriminal, sigurisht që nuk e pse e mban premtimin, mund të rrisësh taksat, mund të bësh që shqiptarët vuajnë. Sigurisht që me të njëjtin koncept mund të premtosh luftën kundër drogës, por Shqipëria nga një problem që ishte vetëm fshati i Lazaratit, të kthehet në një Lazarat të gjithë Shqipëria. Parazosh dy gjëra siç bën Edi Rama, o duhet të mos kuptosh minimumin e gjeometrisë, si përfaqës, logaritin e si përfaqës, ose duhet të jetë një sharlatanizm i jashtëzakonshëm. Zë besoj është kjo e dyta. Dhe besoj që shqiptarët e kanë qartë të pjesë, nuk mund të krahasohen të dyja gjërat bashkë. Është e pa mundur që brënda një javë të kapen 20 tonë drogë në Itali,
Dhe nëse dikush tenton madje ta krahasoj këtë histori me Escobarin, është një histori boshe. Escobari kur nuk ka guxuar që brenda javë dërgoj 20 ton drogë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kjo ndodh në Shqipëri. Me Edi Ramën, me Sajmir Tahirin, me Habilajt, me të gjithë ata të cilët kontrollojnë trafikun nga qeveria deri tek ai doganieri apo shefi i policisë në portën e Durrësit, i cili lejon të kalojë një sasi ka që frikshme. Dhe nëse Sajmir Tahiri guxon, nëse Sajmir Tahiri guxon me sharlatanizëm, thotë që kjo është arritje e policisë shqiptare, është i bën të qeshin të gjithë, ndërkohë që nuk besoj që është rinovuar policia italiane dhe është më aftë sot për të kapur 20 ton drogë brenda një jave dhe nuk i kapte dot për disa vite rresht. Jo 20 ton drogë, po 1 ton drogë. Në kohën kur qeveriste për demokratike. Thoni që është rritur trafiku? Jo, është rritur prodhimi, është totalisht në kontrollin e policisë shtetit, e lejon ajo me grafik të qartë nga porti Durrësit, se si do të kaloj, apo dhe nga pika tjera, dhe sot droga po arrin, po mbillet në rastin e Durrësit, për shembull, po mbillet dhe në magazinat rrotull qytetit, jo më në male, por brënda qytetit me lejen e plot policisë. Ju thot që po kjo ndëshkohet me vot, po pikrisht kjo është kauza e protestës. Nëse ne garantojmë që zgjedhjet janë të lira të ndershme, dhe pastaj nuk ka rëndësi kush fiton, po kur nëse garantojmë që zgjedhjet janë të lira të ndershme, ai pushtet që vjen pas zgjedhjeve të këtilla, e di shumë mirë që në krye të 4 viteve do të rikonfirmohet ose jo. Pra do të rimarë pushtet apo shkon në shtëpi. E predoj kur premton, mban. Kur premton, qeveris. Po nuk mund tjetë, mund të kthehet një shtet band, deri në atë nivel sa që informacioni më i fundit, nëse ju e keni parasysh, u raportuan 8 mit dhënës që të arrestuar, informacioni nga policia vjen që për të krijuar, oficer të ndershëm policisë raportojnë që për të krijuar lajm, i është kërkuar policëve të arrestojnë njerëz, vetëm e vetëm që të sfumohen lajme të rëndësishme siç është protesta opozitës, protesta e grevistëve të xharzës e tjerë. Pra, nëse vota blihet ose suprimohet, duke i marrë kartën e zgjedhësit, sigurisht që ne nuk kemi mundësinë që këtë lloj arrogance qeverisë ta bllokojmë. Kjo është kauza. Pra, ajo që kam thënë herë tjetër, një rëndësi më shumë procesit zgjedhor se sa vettingut për reformën e drejtësisë dhe sipas majorancës, një sistem drejtësie me standarde do të garantonte dhe një proces zgjedhor me standarde. Janë bërë qesharak në një pikë që nuk mbahet. Sot Edi Rama thoshte që vettingu do të hapë edhe më shumë vende pune. Një ministër tjetër thoshte që vettingu do të na rrisë ndihmën sociale. Beqa, ministri i shëndetësisë, kërkon të veting në shëndetësi. Po bëhet një barsalet që shqiptarët vetë do të fillojnë të qeshin, sepse, pra, si pas Ramës, në qenë ka mungesa e vetingut që e ka penguar zotrinë që të hapë 300.000 vende punë, o 100.000 të hapëte, të paktën. Vetingu, në e pas ka bërë shëndetësin që beqa jep me të dyja duart koncensionet të nushi e tjerë me radhë. Mungesa e vetingut në e bëka këta. Pra, vettingu tek prokurorët dhe gjyqtarët, po i bën këta ministra që të zhytë një korupcion të frikshëm. Diku tjetër e kam thënë, këta po ngatrojnë vettingun me Big Bangun, me teorinë e fillimit të universit. Si pas tyre, me vettingun fillon çdo gjë. Në fakt, në themel është e drejta e votës. Në momentin që shqiptarët e zgjedhin qeverinë e tyre me votë, do t'ja bëjnë vettingun këtyre ministrave dhe këtij kryeministri deri në një. Pse nuk investua që prej fillimit për këtë çështje zoti Bylykbashi? Me datë 17 maj 2016, paralelisht me atë të drejtësisë. Po, shumë mirë që ma bëtë të pyetje. Në 17 maj 2016, po bëhet viti gati, Partia Demokratike prezentoi platformën e saj të plot, jo të zgjidhim këtë çështje të lëmë të çështje. Ai ishte një zgjidhje integrale. Madje thamë edhe diçka tjetër. Reforma në drejtësi do të kushtëzohet me reformën zgjedhore. Partia Socialiste premtoi nën mediacionin e ndërkombëtarëve që jo vetëm ligjet me shumë cilësuar do të miratoheshin me konsensus, po dhe reforma zgjedhore do të bëhet e tillë. Ç'ndodhi? Ju e dini shumë mirë. E mbytën reformën zgjedhore në fillim me zvarritje dhe më pas vetëm me deklarata.
Pra, qëllimi vetëm i Ramës ishte të linte çdo gjë kështu siç ishte në reformën zgjedhore, ka sjell në atë që nuk ka ndodhur kurrë që dy pal rekomandime të OSP Odirit të 2013 dhe 2015 nuk janë prekur. Dhe kjo do të thotë që kanë hequr mundësinë për të përmirësuar procesin. Por, siç e thash, shumë prej problemeve tashmë nuk kanë të bëjnë më me rregullime të financimit partive apo të medias. Kanë të bëjnë me procesin e votimit ku paraja kriminale dhe kriminalët janë pjesë do të jenë pjesë e procesit zgjedhor. Për këtë qëndron Partia Demokratike dhe kushti është i qartë. Megjithatë, qeveri teknike në mënyrë që vullneti politik që qëndron pas organizimit të zgjedhjeve mos jetë ky i korruptuar dhe kriminalizuar. Zbili Bashi, majoranca thotë që ky bllokim ose kjo protestë ka qenë një skenar i hershëm i juaj. Kjo vjen edhe nga fakti se ata përmendin kushtëzimet e herpashershme që ju keni bërë për reformën drejtësisë dhe për vettingun. Dhe e dyta, a jeni ju gati të mbani dhe këtë peshë si partia që nuk e deshi reformën drejtësisë dhe vettingun dhe që kjo padyshim do të përdoret nga majoranca kundër jush? Po të bëjmë të krahasim. Letë marim që, për shembul, Armando Prenga, që e ka votuar 140 kushtetutën në 22 korrik, dhe unë kam qenë 139, aje donte më shumë se sa unë, dhe kolekte mi reformën drejtësi. Dhe si Armando Prenga, të gjithë kriminalet të tjerë, të cilët ishin parlament, madi dhe kriminalet të tjerë të cilët i hoqi parasit miratorës ligji vettingut, pra këta që Edi Rama i solli në parlament e mbushi, dhe tashmë nuk ka pikë të dyshim, madje edhe numri 19 konfirmohet tashmë nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, këta na e dokan vettingu dhe reformën drejtësi shumë më tepër se ne. Vettingu duhet bërë patjetër, por nuk mund bëhet i kapur nga Edi Rama. Ju e dini shumë mirë që kanë lënë vetëm 29 kukulla, nga të cilët do të përzihet 27. Se thoni kukulla? Po janë kukulla, sepse u morën dhe u filtruan, gati 200 kandidat, u përzun të gjithë kandidat, madje dikush ishte edhe me tituj shumë prestigjoz, kishte aplikuar për të bërë pjesë e vettingut nga Shtetet e Bashkuara, dhe ishte përjashtuar, nuk kualifikohesh. Ndërkohë janë kualifikuar persona të cilët nuk mund të jenë në krye të procesit më, sepse kanë patur shansin e tyre për ta bërë. Nuk mund të jenë sepse janë në ndjekje penale, nuk mund të jenë për arsye se nuk përputhen me kushtet që përcakton ligji. Pra, Edi Rama ka bërë që këta 29 kandidatët e vettingut të jenë ata që emëron ai. Mos të jetë e mundur që të zgjedh kush, por të jenë ata që do ai. Pse? Sepse do të jenë pikërisht këta që do të ekzekutojnë vettingun politik mbi gjyqësorin. Ta themi dhe njërë, gjyqtarët dhe prokurorët korruptuar ka shumë, dhe të gjithë këta duhet, jo t'ikin shpi, si që thotë vettingu, duhet shkojnë burg. Ajo që ne premtojmë është se një qeveri e cila do të garantoj zjedhjet lira të ndeshme, një qeveri teknike që garanton zjedhjet lira të ndeshme, po aq është garanci që të nesërmen e kësaj qeverie vettingu të filloj me shancin zero për Edi Ramën që ta kontrolloj. Ka një afirmosje peticioni, cili po fillon edhe në rrethe. Është... Po, aq më keq për këta sharlatan që përpiqen që vettingun ta përdorin, ju duket shoqëria civile, kryetari Bashkisë Tiranës. Këta sharlatan të cilët po përpiqen që me vettingun të justifikojnë të gjitha dështimet dhe zullumet e qeverisë. Trafikun e drogës, kriminalitetin në parlament, kriminalitetin që po shpërthen nga gjithë krahat e tjerë. Në përmjet kësaj, përpinjet të mveshin çdo gjë me vetting. Dhe sigurisht, në përmjet një levizje të këtil, nuk bën gjë tjetër vetë se politizojnë një gjë që duhet ishte për te politikës. Por, unë besoj që voting është vettingu, pra e drejta e votës e garantuar do t'jetë vettingu që do pastroj politikën. Një politik e pakapur nga krimi, do të bëjtë mundur që t'i qëndroj që kanë mbi kokë reformës në drejtësi, që ajo t'jetë ashtu siç duhet, që gjyqtarët dhe prokurorët e ndershëm të mbeten në sistem, dhe t'jenë ata që do të shërbejnë tek spaku, për të vënë para drejtësisë, ministrin e shëndetësisë, ministrin e rendit, kryeministrin, ta vënë për para drejtësisë, dhe këdo tjetër që faktohet për para gjykatës,
si i korruptuar apo i lidhur me krimin. E një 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 ju kjo është ajo që kërkojmë ne. Po. E një një ju si shqetësimin e ngritur në fakt nga ministri i drejtësisë zoti Vasili për bordin mbikëqyrjes të operacionit ndërkombëtar të monitorimit? Sipas themi diçka që themi diçka që themi diçka që është themelore. Pasi ne bëm ndryshimin kushtetues së bashku, me gjithë problemet që kanë ato ndryshime kushtetuese në aspektin teknik, por në aspektin politik që një konsensus i plot, apo jo. Sigurisht unë do kisha preferuar që të ishte një vot me 139 mandate dhe jo me ato të prengës. Sepse është diçka që turpron atë kushtetutë. Por le të themi edhe me këtë, është një vullnet politik i përbashkët konsensual. Ndërkohë që ligji i vetingu dhe ligjet e tjera thyen konsensusin. Dhe me këtë nuk bën gjë tjetër vetë se lan jashtë, përjashtuan opozitën në një proces që është themelor për Shqipërinë. Pra e them dhe njëherë, Edi Rama dhe kriminalet që ai ka sjellë në parlament apo në administratë nuk e duan më shumë vetingu se sa unë. Kolekt mi të nderuar në parlament, zoti Basha, kryetari i kësaj partie, të cilin ne po luftojmë për të nxjerrë kriminalet, por edhe për të bërë reformën drejtësi. Zoti Blik Bashi ka pasur reagim nga ndërkombëtarët, ishte Fleckenstein në Tiranë në një vizitë, i cili bëri thirrje opozitës të shkojnë në parlament pikërisht për këtë çështje të rëndësishme dhe etike, siç e quajnë ata, si është reforma e drejtësisë dhe vettingu. Në një farë mënyre ata shprehen që le të themi ju po e keq përdorni të gjithë këtë që po ndodh ose të paktën votën ose miratimin e paketës kushtetuese. A ka vendosur një marrëdhënie të re kjo situatë mes Partisë Demokratike dhe ndërkombëtarëve? Përgjegjësinë për këtë proces ku opozita u përjashtua, duhet ta mbajnë ata që përjashtuan opozitën. Dhe pasi ne bëm gjithë demarshet dhe ofruam çdo gjë për gjetur zgjidhje, përfshirë për reformën zgjedhore, sigurisht që nuk ka mbetur më rrugë tjetër dhe është kjo që po bëjmë tani. Protesta dhe bojkoti parlamentit. Sigurisht që ata që duan ta kenë reformën drejtësi për veten e vet, le ta vazhdojnë, po kjo reformë drejtësi nuk do të zgjasë shumë, kështu siç e kanë nisur ata. Sigurisht që ne do të kërkojmë rektifikimin, korrigjimin e të gjitha shkelive kushtetuese që janë bërë ligjeve të tilla. Po kjo është një çështje që do vi më vonë. Ajo që ne duhet garantojmë janë zgjedhjet e lira të ndershme. Zgjedhjet e lira të ndershme, kaq pak kohë sa kemi ne nga zgjedhjet, nuk mund të realizohen me këtë qeveri. Ikën kjo qeveri, përndryshe nuk mund të ketë zgjedhje. Megjithatë, dhe çështjet që kanë, brenda për brenda qeverisë, ku një ministër drejtësie thotë që një instrumentat kryesor që është ngritur për vettingun është antikushtetues, ky është problem shumë i madh. Jo vetëm problem komunikimi dhe marrëveshje brenda qeverisë, po tregon qartë që po të kishin mendjen në kohën kur u miratua ligji, do kishin kuptuar që bën gabim kur hodhën votën. Ju kërkoni një qeveri teknike, thoni që kjo qeveri do të garanton të votën e 8.000 qershorit, dhe për këtë arsye keni bojkotuar parlamentin. Megjithatë, a nuk do të krijon të kjo një standard që nesër pas nesër në të ardhme çdo parti politike e cila do të dyshon të në vjedhjen e votës në çdo proces zgjedhor, do të kërkon të qeveris një qeveri teknike, le të themi, a duhet ishte mbështetur me fakte, më shumë me fakte, kauza juaj, zotë Blik Bashi? Me fakte, hapni dhe lexoni raportin e Odirit. Thot të zeza. Si që thash, është cënuar liria e votës për të votuar pa frikën nga ndëshkimi. Është cënuar e drejta për të kandiduar në mënyrë të barabartë. Këto janë themeli i votës, e drejta për të votuar dhe drejta për të votuar. Është prishur ndarje midis shtetit dhe partisë. Thot Odiri, nuk ka pluralizëm këndvështrimi në media, sepse mediat kontrollohen nga qeveria tashmë. Këtë i thot ose bëjo Odiri, e tjerë. Tani, ne pak të kaos do të ishim duke tradhtuar shqiptarët. Qeveria teknike nuk është gjë tjetër vetëm se garancia për të siguruar që këto zgjedhje ndodhin në këtë formë. Kur ishim ne në qeveri, na thuash, jeni qeveria, keni përgjegjësinë më të madhe për organizimin e zgjedhjeve. Kur ishim ne në qeveri, ju garantoj, Edi Rama të pak në 2019 dhe në 2013 ka kërcënuar me bojkot zgjedhjesh, por ne garantuam kushtet dhe ai hyrin zgjedhje. Edi Rama nuk ka ndërmend garantoj kushtet e përjedhoi me qeverinë e tij nuk mund të bëjë zgjedhje. Falenderoj që ishit në studio. Falenderoj juve.